Duhet vazhdoj me atë që në Durrës ka humor më shumë se të gjithë. Kush është personi që në Durrës ka humorin më të madh? Geni! Kryetari bashkisë në është apo ja? Bravo! Bo... Ua, e gjete! Për herë të parë që e gjete. Ai personi që duket që ka humorin më të madh në Durrës është Vanjush Dako. Sepse, thote kam gjelbru Durrësin, po se si gjelbruat Durrësin me beton vetëm a e di. Ajo e ka bat betonin gjelbër, se s'ka rrugë tjetër. Rashi, dje. Rashi, Shqiprin, po, shara, katër orë shi. Qaj ndodhi Durrësin, prej betonit. Ja ma shikoni pak Durrësin. Oh, oh, kalizet. Kalezet edhe skafistat, pse shkojnë me qu hashashin prej bregdetit, nisin prej shpije, e merë hashashin, skafin shpija të në borë shpis, e ngarkon hashashin, skaf, tja fut në përmet qytetit, tëke, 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 edhe del në dit. Pra nëj personi ma me humor në Durrës është, Vanjush Dako, Vanjush Dako, aji që po bën atë veljeren e famshme, aji që po nërton përmi rënojat antike, a humor më vla, aji nërton përmi rënojat antike dhe thot, po zhvilloj qytetin, po rruaj kulturën, është mjeshtër.